Me dhe me kësa kërkush këtu. Kush vike, vike pe, pe për masit. Edhe jo marra me thonë se ta shto dopsite, dopsite, unë më noha me kursy shumë gjana. Po. Disa vena, se për duhet për hirtë kusht edhe që sinkon për luft. Po. Për duhet, edhe, jo me rajt, po duhet me hesht, her pas her, se s'pë bën. Ka shumë dopsi që, në, që ka nëndodhë, së do mos me neve. Në emi, do thonë, i nagon si jabanji. Nuk patë kush më kujdes ma neve. Morën plagosnit, se cili në përshpijat veta dhe i qunë, me të mishna. Po. Ta shna, shkirt fatit. Që anë duhet? Fati s'keme neve, ardhën do vetë, unë i këm pas do pare, mi patën thonë, a mi dha doktoresha Ryva, kush mi dha që atje në spital, nuk e di, po da do pare, spitalit jenë punë, ato pleshin benzin për agregata, nuk e di. Ma i shto se ju dhivin. Ato një ma kur mu tokë që mu gjetën, se njoni tha unë e baj gjithë, që i për Gjakovë dhe për pej. Po. Me pare, thash, si jena ushtarë, atin 7 vetë jena 350 marka i kisha, thash që e që na, ta mi pare ta kontrolej terenin. Na murë dhe armen, e kish ylli, armen, e kish kujtim për Jarmushit. Sa arroj kur, ka dytën kryshrec, kjo arra mushi me në taku. Po. Edhe, aja dhe armen e vetë, a të kujna nuk e divi që di që nga pas kujtim tina, po. Po, di mirë, se më po në afer yllit. Po. Aja na murë dhe qatë armë, ta ta kontroloj terenin me armë. Kur bo një një gjysore, na ta shlirë të majtë atë, i që qelë dera, e kumë po adhat djallin që mi murë përët, edhe i kumë bishë kanë thonë dërzëhi, e kumë pasi thikë dorë të ja qëru yllit një molla, i nuk më i kemë ongërë gjithë shkaj, ka pasu kënë, më kënë i plagosë në nëzorë, këne, kënë, e din doktoresha që fa gjendë i kënë yllit. Në medë me thikë dorë, më tha gjuhë e armën, që di që që farë armën, ta shë më blokova u shokova, që shmarë polica, vëtë, nuk di me ta spiku, e është, nuk di, e është e pas spikushme. A i këmë shelë sytë se ma drejtu në armën, jenë hi, janë 20-30 vetë për një herë, tu na malë të rëtu, qatë to minutat e para, u hi Margarita, u konë, Mrs. May, u konë e kryqit kuqë. Ajo, zëllon dhe sre, u konë, ajo konë rranë mina me shpetin mrovajnë, me doktorin, e këma këpë dorën, në kofë shani e mas nëjna, ka dhëmë tori dhe tori, në dreni së rranë mina. Ajo hini, dhe në apështë dhe i faktikisht. Ajo u balafaqu me ata, shaken generale, shaken her ishin dokumandant, a her të dëmisive, a i theke leman i mu, një sisteme, unë i heki këta, mësi gjukoni, jo, i theke du të mi gjuku, jo, theke këta pa gjukim, a i që pa më deken më sy, aty, adin. Këja ta shmasnena në aboni dopt. Më thonë, kjo ku t'je i papuqishem, që ata s'ka mëse hasmin, mëse papësha në atë gjendje. Me të qëti ndorë, ta sharmigi, me të asimet, me të kazu, ako me të vra kjo, a i, shumë e pështirë. Nësë mi zgatë, na morën në bishqyët kryqit, kuq. Arriti kryqit kuq i farë marveshe, ma ta me na qutejnë pej. Prej pes, sa drejt, ja, disa ditë, Prishtin, jem ka të shkoj pak, po, sigur. Gradualisht, Prishtin, unë ka nda një masne prej yllit benit dhe këtën e më ka nda, nuk di dhe e po ata fatin e më qumë një repart, aqë shumë më mundun, aqë shumë më mbon nga zep, sa që unë nga lalë nuk e kuptoj që shumë nërmaj, që shumë të fosh, që shumë gjallë, po. Si që është, nuk e di da e më ka rrujt aja mosh areja, Xhami Lygi, më kënë qëtashën qitë mosh pjekunis, ondër mi pa që ata, adin traumatizor. Po di ku, nuk u shkru mu, me ndodhë dishka tjetër, a ve da erdhë u dëbë, a ve da kush, teke, kush u qeke i pare, dike, të marrën pytje, nuk disha asë shkën nga dojnë, qatë shumë më gjushin, vo Kennedy në konë vravla, kretë, sa di vish lem, a ve din kretë, shumë për dëni, vish, për veti, se, për tjertë, nuk e në gjokër kompë, isha. Për veti, shka të dëni, kretë i këmë bo. Prej aty të në sub Gjakovës, aty në konë 4 necës, 3 necës kom jarru kur. A petë peti bishkur, aja nuk spigohet me gojë, Sadri. Nuk kom shme ta spigu me gojë, nuk e kap truni njërit. Me të dhe njërit. Je, nuk di me ta spigu. Poli sot dush gjithë një atër, nuk di me ti spigu. Prej aty të në burg të PS.
të burgi 5 kohon ma i let me i farë mënyrë se kohon foten e në vetëmi ma arona kohon e ku qësh avish 4 zida ta shëheru do ka rahat po ku shkja njësa ashtë po ma mirë ma va përfundu që ati Allah që të të kohon e morën fil se ade u lodha qas shumë ato në ka prit stopi i burgit ka pasë dhe shqiptar fat mirësisht u kohon edhe një doktora tekniku kohon bujara gusholli është i PS ai nga ka këqyra ti i falimdrona shumë a i kohon një ndër ata që po përpiq ka po që mos për marrët ata se kërësisht atë vetimi dhe jem kohon ma në sytë keq në pej apo bërë? Pej në katë kohon doktore jamër? Teknik jamër? Teknik bujara gusholli a njësët me po? Po po e kum taku vjetë par vjetë e kum taku Me i vorre me në pej A e në gjofti Unë e në gjohë mirë, po s'kemi majtë shumë Kemi respekt dërësjel Unë e këm pasën, kërë e martu Këm pasën Sa a i me, a i ka bo dhe poteza Kërë e më në vërgën e, pa qëti halën teme E pa të vërë si motër me disinale Kërë më qeshin A i ka bo shumë për shqiptarë Unë njëndër njërë si Sonte ta kemë po sërprizë dhe ato me video Da, fët Që bujohën nga e ki Hajde Shana e regjia Tu të nami përmën. E mama, këtë përnënësim dhe të bëj për Arben Bobani Benin për emisionin Kojshia Show, e cila dhe të ishte një laj i befasis për Benin, se mendoj se është befasi për Benin, se me Benin kemi pas raporte specifike, të cilat nga ka në lidhë për hirtë shumë detajeve tjera, se në burgun e 5 mrenda vitit kanë qenë dikurat 1200 pranime dhe se cilë e ka pasat specifike në vetë. Po beni në vetë e mbalte specifike nëse një djarë 20 vjeqar i cili me një fizionomi të but, me një karakter të but, ka vendosë që ti bashkohet ushtrisimtarët Kosovës me një qëllim që atëherë ishte shumë domethënës për gjithë popullatën e Kosovës, dhe e gjeti vete në mesin e shqyremtarve. Po pas ndodhive që ndodhen që me siguri Beni do t'i spekon ato, unë do të ndërlidha ma shumë me burgun e 5 edhe ardhjen e Benit në burgun e 5. Pas i erdhë në burgun e 5 si i plagosur të cilë kishte një intervenim në Nofull, edhe kishte pjesë të granatës në pjesën e pasme të krahut, të cilat edhe ma voni ndërlikun njaft pun, se ja takun nervin i cili veç bëjke shtypje dhe pjesa e muskulit.